Atë përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë konferencë. Në prag takimit që skuadra do të zhvillojë ndaj Karabakut, i brefshëm për turin e parë kualifikues të Champions League-s, përpara do të jetë trajneri Franco Lerda dhe kapiteni Alban Hoxha. Do të lutesha sa më shkurt pyetjet, pasi koha shumë e limituar, domthonë përveç trajnerit ketë mundësi edhe Albani të përgjigjet pyetjeve tuaja. Okej? Okay? Unë fillonim fillimisht me trajnerin. Po. A è pronto la squadra per la partita contro Karabakh e ha scelto la formazione, il tecnico? Sì, la formazione ce l'ho in mente, chiaramente qualche dubbio me lo voglio conservare fino all'ultimo momento, però in linea di massima un'idea ce l'ho. Sicuramente per la formazione ne kam zgjedhur, mund kem ndonjë dyshim në momentet e fundit, por do thoja në tërsi formacionin e kam vendosur. Sara, gjokera trashin në la formacion? Gjokera partizani. Partizani gjoka. Trashi fa parte del partizani, quindi. Nesër do të lozi partizani, pra. Trashi bën pjesë e skuadrës partizani dhe nesër do të lozi partizani. Po, si do? Kemi ka shumë të kërë në skuadrë, kushton indet e kokës, Allora, di avere tanti attaccanti nella squadra, sono mal di testa o sono alternative per voi? No, per adesso gli attaccanti ce li abbiamo solo, non in pratica, perché i tanti attaccanti che sono arrivati non hanno una condizione psicofisica ottimale. Atëherë, teorikisht pra kemi shumë sulmues në skuadrë, por praktikisht nuk kemi, do të thotë, të gjithë sulmuesit në skuadrë, pasi disa prej tyre nuk janë në kondicionin e tyre fizik 100%. Giocherà uno dei qualche dei nuovi acquisti domani? Ma può darsi, se non dall'inizio magari a partita in corso, vediamo. Sicuramente mund t'jeti presente ndonjë nga letrarët që kanë mbritur së fundi, por do të shohim pra, alternativë do të vendosim edhe përse përket minutazhit të aktivizimit të tyre. Po. Ne kemi shumë se 4 muaj që nuk kanë mbajtur rezultate. Si? Bitri, kemi shumë se 4 muaj që nuk kanë rezultate. Allora, il difensore Bitri è da 4 mesi che non gioca una partita ufficiale. Come ne sembra di questa? Domani sarà l'occasione perché giochi. A te, nesër do të ketë mundësim që mund të luaj. Cila do të jetë pika më e fortë e Partizanit? Cila është më e fortë atë në Evropë? Quali saranno i punti più forti e deboli di Partizan per domani? Ma, i punti deboli, casomai, sarà il Karabakh che si ritroverà. Noi abbiamo tanti punti forti. Innanzitutto siamo un gruppo che viene da un campionato vinto e quindi questo per noi è motivo di orgoglio. Mendoj se Partizani pra, mendoj se ka shumë pikat forta, pikat e tota duhet t'i kërkoj Karabaku, por jemi një grup shumë i fort, jemi një grup që vim si kampionët në fuqi të Shqipërisë dhe jemi krenar për këtë. In secondo luogo è una squadra che annovera giocatori che già si conoscono, abbiamo lavorato 3 settimane bene, intensi assieme e siamo sufficientemente pronti. Tërpa kemi një grupë lojtarë të cilët për shumë vite shluajnë bashkë, kemi shvilluar një fazë përgatitore mjaft mirë në Sloveni për në arkun e 3 javëve, mendoj pra se kemi një grupë shumë të mirë. Avete visto quando conosce Karabakh e che cosa aspetta della prima partita? Karabakh l'ho visto più di una volta, lo conosciamo, sappiamo che è una squadra molto forte, una squadra che viene da 6 titoli nazionali. Ma te sicuri che Karabakh ne è campar, campar shumë deshe të kësaj squadre, njoh mjaft mirë, por më tepër që është një squadra e cila vjen pas 6 titujve radhazi kampion të Azerbaijanit. Annovera giocatori di talento da metà campo in avanti. Spagnoli, brasiliani, croati, una squadra forte. Cambia flotare cilësor, si c'è un spagnolo brasiliano, per me noi c'è una squadra shumë e forte. Noi abbiamo un massimo rispetto del Karabakh. E rispettiamo il massimo del Karabakh. Però abbiamo molta fiducia in noi stessi. Por kemi shumë besim në vetë vete. Po. Allora, che risultato aspetta domani? Ma questo non si può dire. Mi aspetto una prestazione
importante dai miei ragazzi, questo sì, il risultato è figlio di tante situazioni, non si può sapere. Të rëndësishme është që të presim paraqitje shumë pozitive nga djemët e mi, nga skuadra ime. Përse përket rezultatit, mendoj se atë do ta mendos fusha. Una qualificazione di Partizan nel secondo turno di Champions League sarà una sorpresa per lei? Ma vediamo questa prima partita, poi tireremo le somme. Atëherë të shohim pra se si do të dalë rezultati i ndeshjes parë dhe pastaj do të bëjmë llogari. Ok, mund të kalojmë tek Albani? Edhe një, ok. Ok. Allora, più importante per come scusa? Più importante per Partizan sarà la partita di domani o la partita di tornata? Ma diciamo che la partita di ritorno dipende da come facciamo questa, nel senso che noi dobbiamo ragionare come se fosse una sola partita. Per noi la partita è domani, quindi per noi la più importante è domani. Atëherë për ne do të shohim fillimisht rezultatin e ndeshjes së parë për të menduar për rezultatin e ndeshjes së kthimit. Por ajo që është e rëndësishme për ne është që të mendojmë për ndeshjen e nesërme, pra të fokusohemi vetëm tek ndeshja e nesërme. Mendoj se është sepse janë bërë gati 3 javë që kemi punu bashkë. Kanë ardhur disa lojtarë të rinj që po mundohen të ambientohen me grupin. Por besoj se kemi bërë një grup të mirë dhe me lojtarët që kanë ardhur dhe shpresojmë të përballemi si të barabartë me ata. Mendoj se ka lojtarë që gjujnë më mirë se unë aty, por në qoftë se do ishte nevoja ta gjuja unë, pa tjetër që do e merja, nuk është se jam shumë tip emocional në lojë, kështu që nuk do kisha problem ta gjuja. E vërtet është, biles më basë ndeshjes parë, që dolem 1-1 në Elbasan në ndeshje, shumë veta, ose edhe brënda ekipit nuk e besoni një kualifikim. Por, futbolin është i çuditshëm, ka të papritura, kështu që dhe nesër shpresoj të marrim një rezultat pozitiv këtu edhe të shohim ndeshjen tjetër atje pse. Falsë. Mendoj se të gjithë ekipet kanë qenë të forta. Por Karabaku, me aq sa kemi parë dhe kemi ndëgjuar, është ekip superior nga këto ekipet që kemi luajtur nga. Edhe vjet Maribori, mendoj se na i bën shumë ekip vështirë, u përballëm gati si të barabartë, me pak fat janë kualifikuar. Por ne do luajmë lojën tonë dhe shpresoj edhe për pak fat gjatë ndeshjes, sepse normalisht do dhe fat. Kështu që do bëjmë atë ndeshjen tonë që kemi menduar të luajmë. Sigurisht, është e vështirë, do më thëmë, për sportistët që të lush në atë orë, dhe ishte orari më i përshtatshëm darkë, me gjitha të ky është orari, s'kemi që bëjmë tani, ndjova që mund tjetë, nuk mund të këtë djelë, kështu që kjo është një gjë e mirë. Po me gjitha të është orari vështirë, duke parë dhe temperaturat e larta, nuk mund t'ja bësh atë 100% që në tatë në ndeshje. Urdojnë më të dhejnë? Faktikisht, rezultatet ose gollat duke kanë qenë ajo pjesë e lojës që ne kemi shfaqur. Ka ndiku lodhja, ka pas mos vëmëndje, sepse miqësore dhe por lojrat i kemi zhvillu të mira, po të marrësh lojën total. Me gjitha të, kjo është gjë që edhe trajneri po e punon akoma më shumë që mos pësojmë gola. Ju e dini të gjithë që ne jemi nga ekipet që pësojmë më pak gola në kampionat. Kështu që shpresoj kjo gjë të rregullohet sa më shpejt. Ansia do të jetë një gjë ndër lojtarët bashkë dhe një shumë.
është se kam e kam kontaktu për këtë gjë. E, ne vetë si ekipe kemi analizu Karabakun me trajnerin, kemi parë dhe ne pikat e forta dhe doptat atyre, por nuk është se kam marrë mendim nga Ansi. Normalisht ai besoj se i do më shumë ata se ne dhe s'do mjetë të informacion të sakë. Shpresoj shumë të shkoj derke penaltit, do jetë gjë e bukur, pastaj e kam vetë ndorë aty çdo gjë, por janë dy ndeshje të shkoj dhe atje, ne duhet përqendrohemi ke ndeshja nesërme, dalim sa më mirë, pastaj të shohim për ndeshjen tjetër dhe për pjesën e kualifikimit.